Ja ku i kemi. XJR e 2014-ës. Përveç bexheve XJR, R të disjet. Këtu e merr vesh që ka diçka pak më ndryshe këtu poshtë. Nga targa e morin vesh sa ku e fuqi ka. 550 kua XJR. Kjo ka dritat e faceliftit, faceliftit ka dalë në 2015. Për herë i kom pas qef to. Maj mend episodin e Top Gearit. S'ka pas XJR, i ka pas XJ Super Sport. Edhe niset nga cepi më lindor i Anglisë për në cepin më perëndimor, me të bo garë me diellin. Po, këto kanë katër marmita, XJR-ja, ndryshe nga tjera që kanë dy, pak më të gjone. Ka butonin e bagazhit e ka këtu. Ka dhe bagazh sa të dush, është makinë e gjatë, normal me buton. Edhe këto side skirts i ka pak më ndryshe. Është makinë e bukur, është më agresive se XJ normale. Tani ta shohim qa e fuqizon këtë bish. Mace egër e ka logon, Jaguar do me thonë, që duhet i farë bish edhe këtu poshtë.